Sot ka filluar së funksionuar stacionari i dytë për trajtimin e qenve e dacak në Gustivar që gjende në objektet e ish kazermës në Bajnisë të Poshme. Me gjitha të, nevoja për zjerimin e kapaciteteve të këtila mbetet ende e madhe, duke marë parasysh se në rrugët e këti qiteti vazhdon të mbetet numri madh i qenve të pastre. Kështu deklaroi kryetari i komunës së Gustivari gjatë kohës që u bë për urimi i stacionarit të ri. Ai potencoi se nga koha që ai drejton komunën është punuar seriozisht në zgjidhjen e problemit me qente pastre. Kjo në kuptimin që deri më tani janë kastruar e vaksinuar rreth 370 qen, 110 janë vendosur në dy stacionarët ekzistues, por se qëllimi i tyre mbetet hapja një stacionari të tretë apo zgjerimi i kapaciteteve tek stacionarët ekzistuese. Mendoj se komuna e Gostivarit ka nevojë për një qendër të këtill. Kjo është e dyta më në Gostivar, e para e dini është afër 300-400 metre prej këtij vendit dhe momentalisht në të dy qendrat janë të vendosur për afërsisht 110 qen. Iniciativa jonë për trajtimin e qenve ndacak nuk nisë prej sot, prej kur e kemi marë pushtetin lokal në komunën e Gostivarit, tashmë kemi trajtuar 370 qen të cilët janë të operuar, respektivisht të sterilizuar dhe të kastru. Dhe shpresoj që edhe kjo qendër e cila i plotëson të gjitha kriteret dhe kushtet për të funksionuar, do funksionon ashtu si duhet. Shpresojmë dhe qëllimi është që sa më pak qenë të ketë e ndacak në për rrugët në Gostivar, edhe pse personalisht nëse më pyetni mua, ende nuk jam i kënaqur prej mënyrës dhe sasisë së qenëve të trajtuar e ndacak. Dua të falenderojmë publikisht edhe UNDP-s edhe shoqatë zyrtare qeveritare IGI, praktikisht të cilët e bën komplet këtë projekt, normalisht me suportin me ndihmën e komunës. Shpresojmë që ta zgjerojmë edhe në qoftë se ka nevojë, mund se edhe të ndërtojmë edhe një qendër tjetër, ose këto dyja të zgjerohen me kapacitete më të mëdha. Stacionari i ri është fal projektit në kuadër të programit Më ofros 3 për shpëtim, financuar nga programi rajonal në Ballkanin Perëndimor Reload, që financohet nga Bashkimi Evropian dhe zbatohet nga programi i Kombeve të Bashkuara për Zhvillim, deklaroi Aneta Filipovska në cilësinë e koordinatorës së projektit. Posle 3 meseci më kotërp në rabot apo së rabot ka së predstavnici të opshtina të gradonaçalniku. Pas 3 muajsh punë, në bashkëpunim me komunën e Gostivarit dhe kryetarin Arben Taravari, drejtorin e ndërmarjes publike komunale Cisa Klazami dhe me mbështetje financiare nga Unioni Evropian, sot bëhet hapja solemne e stacionarit për qente ndacak në objektin që gjendet këtu. Stacionari posedon 30 boksa. Me këtë projekt mundësuam punësimin e dy personave për kapjen e qenve, dy të punësuar në stacionar në periudhë prej 5 muajsh, për të cilët pas përfundimit të projektit, angazhimin e tyre do të merë përsi për komuna. Në një takim të përbashkët në mes të përfaqësuesve të policisë dhe atyre të komunës, u morën vesh që të ndërmerren masa konkrete për parandalimin e sjelljes së qenve të pastre nga qytetet tjera, me çka policia obligohet, me kontrole më intensive dhe apel drejtuar qytetarve që të denoncojnë në polici nëse do të shihnin makinat që sjellin qen këtu. Apeloj edhe tek qytetarët që kanë dëshirë të adoptojnë ndonjë qen, të vinë dhe të marrin këtu, dhe në kohën që nuk do të kenë mundësi të kujdesen, mund ta kthejnë sërish këtu, por asesin në rrugë. Ndërkaq Biljana Georgievska, projekt menaxher nga UNDP, potencoi se projekti është një përgjigje ndaj kërkesave dhe nevojave të qytetarëve, të cilët vazhdimisht ankoheshin për sulmet që u bëshin nga qente pastre. Po april 2019 godin imeshe javna debata në kuj është... Në prill të vitit 2019 pati një debat publik ku qytetarët dhe shoqata qytetare përcaktuan prioritetet për komunën e Gustivarit dhe në kuadër të kërkesave që ata parashtruan ishte pikërisht problemi me qente pastre. Kishte shumë denoncime për sulme nga këto kafsh, por nga ana tjetër nuk kishte asnjë trajtim human ndaj qenve. Ky është një problem sistematik, por shpresojmë që sa të pak të ndikojmë që këta kafsh të kenë trajtim human, ndërsa shpresoj se një pjesë e madhe e tyre do të adaptohen nga familjet e ndryshme. Ndryshe, më shumë se 30 qenë që kanë qenë të akomoduar në stacionarin e parë, tashmë janë adoptuar dhe për të gjithë ekziston dokumentacioni për katës. Projekti në fjalë do të zgjasë për 5 muaj të ardhshëm dhe pas përfundimit të të njëjtit, përgjegjësinë për funksionimin e stacionarit dhe të punësuarve do të merë përsipër komuna e Gostivarit.